Elefanti le. Po mos e kam marrë mos. Hajde, hajde më ecë. Shreku le kom marrë. Hajde këtu tash. Ja këtu tash. Shreku le kom. Hajde më këtu. Po bëu një se. A nuk ju duket dhe ju, se mbase kam unë këtë lloj këndvështrim, po e di se më duken këta të dy mua. E keni parasysh fillim fare në Big Brother 2 kur ka qenë Luizi. Nuk ngjajnë pak si ata, si Luizi me maestro, do me thënë, ngjajnë pak, pak, do me thënë tip kopje, si me thënë from Temu. E, apo e kam gabim unë? Ë? Apo ja? Se që më dha një lloj kështu deja vu, do me thënë, më ktheu pak si një 3 vite mbrapa. Më duken si ata të dy, me gjithë mend e kam, se, do me thënë që nga fillimi deri më tash, se më mbasi Lili, Lili mbas Enës, e kupton? He, edhe unë zakonisht nuk qesh me të njëjtën batutë asnjëherë, dy herë. Një herë qesh me të njëjtën batutë. Ai, qa.